Sali Berisha ka qenë në Librasht ku ka prezantuar kandidatin e koalicionit Bashk Fitojmë, Shefkit Çota, për të cilin tha se është kandidati i qytetarëve. Berisha nuk ka lënë pa shigjetuar edhe majorancën dhe kandidatin e tyre për këtë bashki. Para zgjithash janë zgjedhje të çdo qytetari për veten e tij. Nuk janë zgjedhje këto as për Sali Berishën, as për Edi Ramën, por janë mbi të gjitha zgjedhje për ju. Vërtet, me 14 maj, ju votoni për Shefkit Çotën. Dhe votoni dhe për Kushon e Taulantit. Shefkit Çota është njëri për jush. Nga vjen Kusho i Taulantit? Vjen nga xhepat e Taulantit. Vjen nga xhepat e Edi Rams, vjen nga skutat e Edi Rams. Dërsa kryetari i Partisë Lirisë Ilir Meta ishte në Pogradec i ftuar në tryezën për personat me aftësi të kufizuar, ku tha se mbështetja për këtë kategori është detyrë. Në vendin ton flitet shumë pak për punësimin e personave me aftësi të kufizuara dhe pothuajse bëhet as pak në këtë drejtim dhe mungon integrimi konkret në sferat ndryshme, si në arsim në ratëpar, por edhe në ekonomi, në politik, në vendimarje. Partia Liris për këtë arsye propozon njohjen e kujdestaris dhe të vjetërsis në punë për të gjithë kategoritë e personave me aftësi të kufizuara, si dhe dyfishimin e menjëhershëm të pagesës mujore, si për personat me aftësi të kufizuar, si dhe për personat që kujdesen për ta. Me ta tha se Shqipëria ka problematika të mëdha për personat me aftësi të kufizuar, ku nga 120.000 persona pak në vendin ton, vetëm gjysma e tyre marrin ndim financiare, dhe nga këta vetëm 25% e tyre kanë një kujdestar.